Si grup në bashkëpunim me Autopjesë Labi, u tash pak më parë. Tentim nga distanca, po të shohim. Tani rrëmbejnë topin Maxi Grup. Mundësi kundërsulmi, hapësira, goditja! Shumë se çka do të sjell kjo ndërprerje, një goditje që vazhdojnë Albani Grill, hapësira aty dhe në fund e largojnë rrezikun. Tentim aty, goditja sërish! Dhe në fund, tani një kundërsulm nga skuadra Maxi Grup, të shohim a do të vije goli i parë, goditje! Të shohim se çka do të sjell kjo ndërprerje, por derisa koha e rregullt e pjesës së parë ka kaluar, goditje e fuqishme. Bukur aty një top në zonë! Top i mirë aty nga Edi Maksut dhe më pas. Mundësi të shohim. Kohët e umë. Në zonë, vetëm në duart e portierit dhe tani mundësi për kundërsulm të shohim. Top i gjatë aty! Fantastike të dashur! Që shkoi jashtë kornizës së portës. Vazhdojnë aty përpara, u çfarë rasti tani lëshojnë nga duart.